to. Shqiptarë, mirë se erdhët në Përputhen. Është një javë e re dhe kismet i ri. Më duhet ju rikujtoj, edhe pse ju e dini shumë mirë, që javën e kaluar kemi patur një javë shumë të ngjeshur me debate, me akuza, me sulme në studio që janë pasuar jo pak herë nga lot që kanë vazhduar për maratona. Unë zotohem personalisht që këtë javë dhe shpresoj që do kemi bashkëpunimin e gjithë ju, vajza dhe çuna, përshëndetje, për herë të parë këtë javë, që ne t'i rikthehemi qëllimit të këtij programi, që është dashuria. Pra unë dua që këtë javë shikoj që mes jush ka përpjekje për përputhshmëri, për dashuri, për emocione, për pëlqime. Jemi dakord? Shumë mirë, Arioni dhe Zhaku. Përshëndetje. Si jeni ju të dy? Mirë, faleminderit. Keni bërë një reflektim ose kam pyetur? E kemi nisur gjithmonë me shumë nxitim për Puthën. A keni bërë një reflektim ju për Puthën deri në këtë fazë që jemi tani, Zhaku? Ndonjëherë, po mendoj që është ende herët. Me thënë drejtën, jo, nuk është që kam analizuar. Kam bërë reflektimet të vogla, pauza të vogla mbas çdo maratone që kemi bërë. Që konsistojnë në çfarë? Po, në vija të trasha. Po. A vë ndonjëherë duart në kokë? Po, vë shpesh duart. Shpesh. Në kok. Për çfarë? Për shkak se un po i tregoja babit tim përpara një jave për Përputhen, qellova që isha në Elbasan, dhe ishte orari që po transmetoi Përputhen, po i shikonte dhe pyet gjithmonë, ka shumë kuriozitet për të ditur, madje do herë pas here të them un ca ekskluzivitete për konkurrentët. Pastaj rushi murm. Ah, nuk do doja ta dija. Askush këtu nuk do donte ta dinte. Por, pash që në fotot që motra ime siguroi nga ai takim ku un flisja dhe babi si shqyen të syt nga tmerri, un kam qenë shumë shpesh me duar në kokë. Ndërkohë që i shpjegoja se çfarë ndodhte në Përputhen. Unë mendoj që një pjesë e konkurrentëve ose e protagonistëve të Përputhen e kam kuptuar se çfarë programi është ky dhe cili është qëllimi i programit, ndërsa disa të tjerë janë ende në purgator dhe ende nuk e kanë të qartë as vendodhjen dhe as qëllimin që ata kanë. Por dhe përpëliten duke bërë çfarë? Duke bërë asgjë. Wow, është mërshme. Duke bërë asgjë dhe shpresoj që mbas kësaj bisede të vogël kjo të jetë në njësi një lloj katalizatori që ata të bëjnë diçka. Të ndezin makinën dhe të futen në autostradën e Përputhen. E bukur. Arion? Nuk e di, nuk do ta bëja dot kaq bukur këtë parantezë siç e bëri Zhaku, se është bërë edhe shumë e bukur nga ana estetike. Po për i kthem pyetjes fillestare, asaj të reflektimit. Të them të vërtetën, unë e shijoj shumë kur jam në studio dhe e rishijoj shumë sepse po thuajse çdo puntatë e shoh. E shoh me familjarët e mi, e diskutoj me ta. Dhe një nga pyetjet që më bëhet mua, që më bën të reflektoj më shumë është, po këta të rinj kanë ardhur për të njohur me njëri tjetrin? A duan vërtet të njihen me dikë? Dhe është ajo pyetje e famshme që i bën dhe ti në hapje apo në prezantimin e parë. Pse nuk funksionon një gjë jashtë që ti e kërkon në Përputhen? Fatkeqësisht ende këtë përgjigje nuk e kam. Kështu që Meg, çfarë do më pëlqente mua është që të arrija të kuptoja kush është vërtet në një dëshirë për njohje dhe kush jo. Do doja ta identifikoja, ende nuk e kam kuptuar sepse kur jam në studio përfshihem shumë në diskutimet që ata bëjnë dhe ndonjëherë mendojnë atë mendjamadhësinë time që i nuhata, i kuptova, po ta ndjem dhe vajza shumë të zgjuar dhe ndonjëherë më fusin dhe mua në kurthet e tyre, kurse kur e shoh tot nga ekrani, arrit të kuptoj që disa fjali që ndoshta si kisha dëgjuar apo mirë kuptuar në studio mund të jenë trigera, mund të jenë ngacmime që më bëjnë që të kuptoj që po luan, ose ndoshta e ka seriozisht me atë person, ndërkohë që unë e kisha marr komplet në të kundër. Kjo që është një përjetim i dyfisht ky i live-it edhe i riparjes programit nga ekrani. Megjithatë, diçka është, unë kam thënë edhe më parë, por sa i takon pyetjes së famshme, a vi vërtet për të dashuruar këta konkurrent apo për famë? Patjetër ne ende nuk i kemi bërë një nuk i kemi vendosur ballë makinerisë të vërtetës. Por, edhe nëse dikush ka ardhur në këtë program për vëmendje, më duhet të them që dashurinë nuk e kontrollojnë dot. Ne patjetër që ulumtojmë shumë, hetojmë shumë, i qepemi nga mbrapa, i vendosim spiun, i ndjekim me kamera, por historia ka treguar që ndonjëherë disa marrëdhënie që mund të krijohen tek këtu këthe në prapaskeni kemi marrë vesh edhe kur kanë mbaruar Përputhen. Për sa na takon ne i nxjerrim këtu, i ballafaqojmë dhe çdo prov përdoret kundër tyre në këtë program. Ka çifte jashtë, padyshim, ka çifte jashtë ama që kanë dalë nga Përputhen dhe vazhdojnë akoma. Dhe vazhdojnë akoma, po. Po unë nuk dua të flas për historitë e suksesit, sepse ato flasin vet. Unë dua të flas për pikpyetjet. Ne jemi këtu për të sqaruar pikpyetjet. Ndërkohë, ardhe. Të shikoj aty dhe më kujtohem që sekondet e fundit kam parë atë serialin e Menendez Brothers dhe ata është diskutuar shumë për gjyqin e parë që kanë bërë sepse kanë qenë shumë të kollarisur, të hekurosur, të veshur mirë dhe rrinin fikse çfarë rriti tani me këtë fytyrën e djalit të mirë
shumë i rregullt, pas asaj që mund të jetë një fakt apo një shpifje jotja. Ju e dini që Ardi javën e kaluar ka bërë një akuzë jo pak të vogël në program. Ai ka thënë se një nga djemt në këtë studio e ka ngacmuar seksualisht, e ka prekur në zonin time, citoj Ardin këtu, në prapasken. Ardi ishte shumë i shqetësuar dhe besonte se po, ky ishte një ngacmim seksual. Ne këmbëngulëm për emrin, cilin Ardi refuzoi shumë ta thoshte, dhe Blendoni me gojën e ti tha po, ka ndodhur diçka e tillë në prapasken, por ka qenë gjitha një incident. Ardi vijoi me këmbëngulet e ti që jo, ky nuk ishte një incident, atë nuk e kam bërë të ndihet mirë. Ne ju thamë që do të nxjerrim kamerat e sigurisë të Top Channel në ambientin që ju keni qenë kur ky incident ka ndodhur, dhe kështu kemi bërë. Me pranimin e të dy juve, në një rast tjetër mbase në rrethana të tjera kjo do të ishte një cënimi të drejtave të njerëzit, por në këtë rast, duke qenë se të dy ju keni kërkuar që ato materiale të publikohen në program, ne do ta bëjmë tani. Ju lutem regjia, pamjet e kamerës së sigurisë të incidentit që ka ndodhur mes Ardit dhe Blendonit. A është apo jo ky një ngacmim seksual? Ky ka qenë momenti që kamerat e sigurisë kanë kapur të këtij incidenti. Ardi, çfarë komenti ke kur e sheh tani? I qëndron të njëjtit mendim? Jo, ajo është. Mund të jetë një shaka që ka bërë. Mund të jetë një shaka. Në çfarë momenti kuptove që mund të ishte një shaka? Kur vajta se ju tura në mbas të koridori, pas edhe çfarë bën çash ku gatsimi thashun? Kur e bëra? Te koridori. Në çfarë momente bëre pas këtij momenti apo javën e shkuar? Pas këtij momenti. Po ti pas këtij momenti ne do ta kishë sqaruar këtë me Blendonin, atë pse e solli si shqetësim në studio? E solla si shqetësim se isha duke folur aty e nuk e di, doja ta shikoja vetë në sytë mi çka kishte ndodhur. Ti isha po në moment në moment është shumë e qartë që ti je duke qeshur pas këtij incidente. Megi si që thashën edhe atëherë atë ditë për këtë rastin, ishte afër meje, si që thashë, edhe si ju përplasën, po mos më kujtohet se kjo ka ndodhur para një muaj. Edhe ky ka thënë që unë ka marrë si seriozisht këtë putë, si më ka prejkë kështu, qartazi, por këtu shi që është tjesë që është më është afru afër, edhe i kërkova falje këtu se prejka, shifit edhe në video, edhe këtë rast këtë qesh si në video, po më dajë se do të unë mund ta marr këtë se kështu ky i pëlqen djemt. Duk si pëlqen djemt. Çka ke këtu? Duket se ky i pëlqen djemt. Po kur tu ktheva serioz në krau tjetër. Po plus unë ktheva i kërkova falje. Siç e shohë që do këtu. Po ja shikon që ka ndodhur, se më dorët mua të gjinjështar. Po s'ka ndodhur, siç thash edhe këtu. Unë po gjithsesi e dim për çfarë bëra unë këtë gjë. Të shikoja kishe guxim ti se unë po njoh djem. Po pse s'ma the ditë, po? Ardi. Do të shikoj. Ardi. Do të shikoj. Ne Ardi. A kanë ardhur këtu një motrën time? Unë do të shikoj në rast marrim vendimet të thonë të vërtetën. Ardi, do të shikoj këtë gjë. Ardi, të thuash se dikush të ka ngacmuar seksualisht në televizion kombëtar, nuk është diçka e vogël dhe që mund të kaloj kaq lehtësisht. Ne kemi sjell kamerat e sigurisë, e cila është një procedurë më vete për t'i publikuar përpara publikut. Dhe ti thua, pas ka qenë një shaka dhe ne sqaruam që në atë moment. Pse e solle këtë diskutim në studio nëse ti që në moment je sqaruar me Blendonin? Unë e di o Megi pse. Po ai është shaka. Kurse unë nuk e mora për shaka, se unë siç po qeshja këtë me dikë tjetër, ju ktheva serioz, po çfarë është pjesa në studio? Sepse po më thua tani që pas këtij momenti ti je sqaruar me Blendonin jashtë kamerave të sigurisë, të dy dhe ke kuptuar që ka qenë një shaka. Doja ta shikoja vetëm me sytë mi, ishte shaka apo ishte gatshmim? Mund ta shihni. Ardi, kemi bërë një puntatë të tërë dedikuar gatshmit tën seksual. Nëse ti doje të sqaroje këtë incident që ka ndodhur, mund t'ishe drejtuar produksionit, kishe parë kamerat e sigurisë dhe ta kishe mbajtur për vete. Në momentin që ti shumë nxitim se vjen dhe thua në program që mua më kanë ngacmuar seksualisht, tani që dalin materialet për të gjithë, thua unë sqarova këtë gjë me Blendonin në momentin që ndodhi, pse e bëre?
Po si se kuptoha, pra, shko reagimin tim aty, qa bën? U qeshe, qeshe. Dhe qarove me njëherë pasaj. Edhe nga kova dorën, tha atë kova ndjes. Po qeshe, pra, me dikë tjetër e tukëva serios kur dola jashtë. Po si qtashënë, ti isha fërmeje. Po duke shaka që bën këto me njëherë qështë njëherë. Po s'kam bërë shaka, ty ti thish me afru nga të dhe në s'kishe, s'kam parë për parë aty. S'ke parë, pa jo duke dhe aty. Une, me, unë di pse kjo ka po këtë gjë. Po, Blendon. E ka po këtë gjë, kjo ka bërë, kjo ka ndodhë para një muaj. Bas një muaj, kjo ka folë me Gjonin. Po. E po më qëtë mu poshtë, kanë besedu bashkë, si që është tha këtë telefon. Jo, jo, va, ti ke më buar. Edhe në prurën këtë situatë që jemi. Ardi do të kishtë ndjerë që javën e dytë të ishe ti në studio, po, ishe, sepse unë të them drejt për drejt e duhet shikoj reagimin. Po pëse s'ma tha e ditë për drejt për drejt? I ishe në Itali. Se po të frikë më fa. Blendon, a erdi Ardi të kërkoj të fliste me ty pas këti incidente? Jo, absolutisht. Dhe shtu i kërkova ndjes tash më falë. Kur ka ndodhur Ardi kusë qëri me Blendonin? Unë, s'ka ndodha si video, unë nuk duke qesh me dikë tjetër, po dola serios këtë në ambasë. Dhe shkove fole me Blendon. E tharë, qa bën, qa gjesë tjerë? Blendon i thotë që ti nuk e shkuar së të rojshme. Si, nëzirë koridorin. Se në koridor? Ardi, jo, Ardi. Ne nuk do kërcejmë valën të ndë, ne po nëzirë materialet e nga cilin seksual për cilin ti akuzove Blendonin. Atër unë po t'jap dy mundësi, janë dy pista. Po t'jap unë dy mundësi. Një, ti ke qënë në tek dhoma e grimit, në pas e vërtet e ke marrë si një ngacmim seksual, që nëse është e tillë, ke qeshur në video, pastaj e ke parë nevojshme të ndash këtë informacion me Gjonin, nuk e shkuar ta rrëfesh në produksion, por po e marrë për të mirë qënë që ti ke besuar sa ishë një ngacmim seksual. Dy, pas një jave shumë të ngarkuar për ty, kur ti e akuzuar shumë edhe nga opinionistët edhe nga konkurentët në studio, kjo ishte e vetmja komardare shpëtimi që ti ke shfrytzuar për të dalë nga gjithë meselet në cilat u futen në program. Tani zgjidhe ti cila për të dyjave ka qenë. Unë nuk e di as vetë se unë isha duke folur me dikë tjetër, shikoj edhe në video, duke qeshur me dikë tjetër. Shikoj si gacmon ai. Kur nuk ishe i sigurt, pse e solle këtë shqetësim në program? A tregova me ke pse ka sjell. Vetëm që du poshtë me Xhonin. Pse do të? Mbas një muaj. Ka Xhoni ose po ta takoj. A keni fol pas telefon? A keni fol pas telefon? Jo, ma ka treguar si problem. Po në mal çka punë, çon ai përfshir to. Po ma kozaj me diçka që s'është e vërtet. Po ja kur gjesti, am ke prekë. Gjenda sa skum çyrt ju në çyrë. Am ke prekë aty mua. Skum to ecim konën, çes tash edhe Alionit. Po shikoj çik si bën ti pa. Si tash, unë ecë gjithmonë hapur. Edhe këtu as të kam pa parë, as që të kam pa ty për para, edhe ti busë se thashë më falë, të kojnë disë. Shikoj qik tani, shikoj qik pjesën këtu tani. Unë këthem duke qeshu që isha duke folur këtu, po këthe isha prapë të flisja, e shikoj gjesë si që bërë. Asë që këmë qyrë ty në sësë, së të kam pa. Atë duket gacmi ma bojarë. Go grejna, asë që këmë qyrë ty në sësë, së të kam pa eqë. Shikoj shpëratin tim aty, edhe tu këtheva serios në bazë. Go grejna, asë që nuk të këmë qyrë ty në sësë këto. Unë veç e këqyra as diku ishin aty te grimi. Ja, unë isha duke fol me diku tjetër për të bërë gjest. Edhe më fal thash te koka ma djesh më njëherë. Atë duket gjest normal ti. Si? Të duket gjest normal. Po ty të duket gjest normal. Atë duket ty. Ti dush ti. Unë me shoqërinë time se kam bërë ndonjëherë këtë lloj gjesti. Ardi në këtë. Domos çe ko janë videot këqyra jo ne jam, s'po disha më thon. Te koka ma djesh më njëherë, thash më fal se ishte një incident i vogël. Gjone. Ora duket si shaka, mos zgjatet më kjo temë kot tani. Jo, kjo temë do zgjatet përderisa u sol në program. Po pra, u sol, po, diskutu, nuk ka pse zgjatet kot, duket se është shaka. Që do të shkojmë gjithë pas fjesë së Ardit. Momenti që Ardi sjell të shqetësim program, do të shkojmë deri në fund. Po pra, dhe Ardi u pres nga ty që thuash, kjo ka ndodhur, po doja t'i shfëtoja disa situatave që ndodhen atë ditë në program. Po, dyshoja se mund të ishte një ngacmim seksual, mbase u nxitova që e solla në studio, ke kaq shumë mënyra për ta thënë, por sërish ajo që ti thua nuk e justifikon atë që ndodhi javën e kaluar. E the shumë mirë, e përdori si armë për dalë nga situata. Tani u zbulua pse e përdori, mos ta diskutojmë, mos ta zgjasim më tepër këtë temë. Diskutojmë apo jo, nuk e vendos ti, Gjon. Okej, okej, dakor, po them se u ekzagjeru shumë si gjë. Tema seksual, pse po hapet në këtë studio ndjes me kse, ndoshta po të marr minuta. Është një temë shumë serioze, Gjon. Dhe është një temë serioze sepse përfshin vajza, gra, djem, të rinj, minoren, është një temë që në Shqipëri është shumë aktuale dhe ne kemi diskutuar. Nëse përdoret për dalë nga situata, ta përfundoj. Zhaku ndoshta mund të flasë më mirë se mua për këtë tematik, po un kam pas fatin e keq që në një emision si Shqipëria Live ta diskutoj me 10 raer ngacmimin seksual dhe nuk është një moment i bukur për askënd. Jam shumë i indinjuar kur ti tenton me një fjali të vetme ta mbyllësh. Nuk është temë që mbyllet me një fjali kjo, sepse nëse është shpifje, edhe kjo është shumë grave, edhe kjo është shumë e rëndë.
Po dhe nëse ai djalë ka bërë atë gjest, është po aq i rënd. Kështu që na li ta konsumojmë, na li ta kuptojmë, të dimë dhe ne ku jemi. Se është një temë që prek vërtet shumë shqiptar. Dakor, po me atë që shikohet nuk është ndaj gjë për t'u agravuar. Edhe një herë, ne të gjithë kemi sy, por ama mund ta interpretojmë secili nga ne në mënyra të ndryshme. Atëherë ta interpretojnë ai që ka bërë veprimin. Na li ta diskutojmë, na li të kuptojmë. Ndjes me kështë se isha realisht shumë intencionuar. Zhakon, edhe unë mendoj si Arioni që tema e ngacmimeve seksuale është një temë shumë aktuale dhe shumë delikate për të trajtuar dhe nëse do vendoset në një tavolin, sigurisht që duhet trajtuar mirë. Edhe më e vështirë për të trajtuar është çështja e ngacmimeve seksuale dhe dhunës seksuale te djemt, sepse te vajzat, duke parë që lobohet shumë, është më e prekshme si temë dhe jemi më shumë të mësuar dhe të dëgjojmë rrëfime të vajzave dhe të grave sesa të djemve. Ndonse në Shqipërinë tonë të dashur kemi tendencën të mos besojmë viktimën dhe të besojmë agresorin. Kështu që në përgjithësi un kam tendencën ta besoj viktimën. Ndonse deklarata e Ardhit për mua ka disa pika të cilat nuk përputhen. E para mënyra se si erdhi javën e kaluar apo mbas katër javësh që ndodhi ngjarja. Ndonse nga ana tjetër sikundër përgjigje kam faktin që një njeri kur është i dhunuar apo i ngacmuar seksualisht mund të tronditet, mund të mos di si të sillet dhe nuk di ku t'ia tregoj, ku t'ia rrëfej, ka frikë nëse nuk do ta besojnë. Por ajo që mua më bën të vendos një gur nga peshorja e Blendonit është fakti që mbasi ne po shohim të video, Ardi thotë që unë doja ta shikoja videon për të kuptuar çfarë më ndodhi mua. Dhe unë mendoj që kur ti ngacmohesh seksualisht, qoftë edhe në autobus, nuk jemi në përputhje, jemi një autobus, kalon një burrë dhe të prek nga mbrapa. Dhe ti e kupton shumë mirë nëse ajo e prekur e ndjen thellë brenda vetes tënde, nëse ajo e prekur është bërë me tendencë, apo nëse një ajo e prekur ka qenë pa dashje, shkarasi sepse tjetri po kalonte. Dhe nuk e nevojë ta shohësh edhe një herë sekuencën se si ka ndodhur, sepse ti e di, sepse ti ai viktima që i e prekur. Në këtë rast ato nuk kuptoi, është bërë kjo si qëllim sepse Ardi e kishte si ishull të vetëm shpëtimi për veten e vet, duke parë situatën në të cilën e futi veten javën e kaluar, është një dëshirë dhe një aleancë që ka bërë me Gjonin për të goditur Blendonin, është një dëshirë për të marrë vëmendje duke përdorur motrën e vet, është një dëshirë për të kuptuar realisht se kush janë këto djemt, nuk arrit ta kuptoj se cili ka qenë qëllimi i ngjarjes dhe i rrëfimit që ndodhi javën e kaluar. Është dëshira për të kuptuar Blendonin, nëse Blendoni thotë të vërtetën dhe kështu do tentoj, do bëj me të gjithë djemt, do krijoj situata për të kuptuar nëse ata janë të vërtet kundrejt motrës së vet, ndonse un Blendoni nuk di që të ketë shprehur ndonjë simpati për Rebekën këtu, kështu që se kuptoj pse nëse ka ndodhur ky është qëllimi i Ardit, pse është Blendoni dhe jo dikush tjetër. Kështu që nuk arrit ta kuptoj shumë qartë të situatën kur vet personi që është viktimë thotë un qesha, po nuk qesha, pastaj ndoqa, doja t'i kërkoja të falur, doja të sqarohesha. Pra, unë nuk e kam shumë të qartë situatën nga vet Ardi, ndërkohë që Blendoni doli javën e kaluar dhe tha, unë po bëja shaka dhe edhe kësa jave vazhdon t'i qëndroj versionit të njëjtë. Pra, Blendoni ka një version, Ardi ka katër versione, dhe kjo e bën shumë të vështirë që të besoj viktimën në këtë rast, duke parë që po më duket më shumë si një dëshirë për të marrë vëmendje dhe si një dëshirë për të goditur djemtë të tjerë, sigurisht duke dalë vetë keq, sepse edhe shpifja nuk është okay, edhe akuza ndaj personave që s'kan bërë asnjë gjë nuk është okay, dhe krijimi i kësaj situate të një dhune seksuale, e cila nuk ka qenë dhunë seksuale, por është një dëshirë për të bërë viktimën, nuk është okay, kështu që llogarit i bëjmë vajzat, të cilat janë këtu për të takuar dhe për të njohur me ty, sigurisht edhe publiku. Po kjo është ajo që mendoj. Ardë. Ardë. Doli që tha që unë përdor motrën, të përdorja motrën unë s'de isha këtu në televizion. Unë kam ardhur të sjell traditat edhe gjërat të ashtu. Kurse dhuna që thua ti psikologjike, je ti që po e bën me çunat, tu si që intrigove gridin a di që të nauqua neve në këmë këtu. Gridi, janë me... tjerë psikologikisht lutem, Ardi, nga unë. Ardi, të lutem, përqëndrohu jo, të mos mos përdor mos gridi, janë tjerë psikologikisht i dhunuar nga unë. Atëherë ty, nëse po ça do ti që të ide ndaj vajzën në pallati? Nëse unë kam kuptuar metodën tënde mjaft të dështuar për të përdorur të tjerë. Ndërrisht familje të tjetër, kjo është. Ardi, të lutem, Zhako, Ardi. Më vjen keq Ardi të zgjirove. Zhako të zgjirova vetëm unë, por edhe djemtë të tjerë se ti nuk po më përdor vetëm mua, fatkeqësisht po përdjer edhe shokët e tu. Kështu që Ardi, mes gjithçka ajo që Zhaku tha, të lutem,
Gjëja e fundit që doja të përqendroheshim tani, duke qenë se e shtëruam javën e shkuar, është diskutimi që ti je duke përdorur motrën tënde në këtë program. Po çfarë, pse e thot prapa? Diçka tjetër, diçka tjetër nga gjithë ato që Zhaku tha. A ke një përgjigje për Zhakun? Un jam për barazin gjinore këtu. Nëse kjo nuk e kupton se çfarë im, Jacqueline Lekatari. Duhet të përkoj ajo që thua me ato që sillesh, që ne të besojmë. Është ndrysh kur ti sillesh ndryshe dhe deklaron ndryshe, vjen shumë keq, un s'të besoj dot. Për mua ka rëndësi faktet, si shtot Ketrina, po, i thotë Johnit. Po fakti ja të doli fjalët, i thotë, dua fakte. Edhe un që të besoj ty, më duhen fakte dhe e kam shumë të nxorra fakte ti apo prekardi. Un e provokova Blendonin për të parë nëse Blendoni, nëse pas nesër me Rebekën do jeti vërtet, kur Blendoni në fakt nuk ka thënë asnjëherë që mua pëlqen Rebeka, po ka thënë mua pëlqen Ketrina. Kështu që se kuptoj pse ti po e vë në prov. Po e vë në prov, merr përgjegjësi ta i ti thon gjëra të tjera mashku. Ka disa të tjerë që pëlqejnë Rebekën dhe njëri nga ata nuk është Blendoni. Ti shikoj gestin aty e si u kthe ose. Ne fakti që ti e vendose Blendoni në një situatë shumë të sikletshme dhe shumë të vështirë, mendoj që tregon më shumë për ty sesa për Blendonin. Po, faleminderit Xhaku që e nisë këtë për mua. Blendon, mësuaj pak si ka qenë java e shkuar për ty. Çfarë komente shke marr, reagimet nga familjarët, nga publiku? Për ç'a? Atë që Ardi tregoi në studio, për ngacmimin seksual të presupozuar. Po ata dinë që unë jam një djalë ashtu si çysh u nga akuzu kë. Edhe unë jam i paqë shumë vetën, unë si isha atëherë atë javën e kaluar, jam edhe tash i njëjti person, i një tjetër version e jap. Unë s'm pa përshtypje sa fol kë me konkurrentin tjetër që më ndodhet të më qesin poshtë. Unë jam Blendoni, këtu dhe t'jem, shpresoj që dali i përputhën nga këtu. Faleminderit shumë, sa më thonë. Ardi, a ke një... a ke diçka për disën Blendoni? Së pari duat më thuash, pas diskutimeve që përbëjmë në studio, pas materialit që pam të kamerave të sigurisë, është një pakujdesi apo një ngacmim seksual? Varet, unë akoma jam me atë mendimin tim. Po s'pash provat dhe fakte, se unë ju ktheva serios. Kjo pra është provat dhe fakte, Ardi, provat dhe fakte, doli. Doli. Është pakujdesia për ngacmim seksual. Ka qenë pakujdesi e Blendon. Ka qenë pakujdesi. Po. Pa. Ndoshta duhet i kërkosh ndjes personi tjetër që i akuzove si ngacmues seksual. Ndoshta duhet jetë edhe Johnny, aleati, jo të fsheu, që ti kërkoj ndjes. Ardi ka diferencë shumë të madhe, prekje nga pakujdesia dhe prekje për ngacmim seksual. Prekja ka ndodhur, edhe unë ta prek padashje Zhakun tek gjoksi edhe tek vitet. Kuptoj ti gjestin aty, si ta kuptoj unë tani? Si ta kuptoj? Unë isha duke folur me dikë tjetër, duke qesh me dikë tjetër. Të marr vesh. Tani u ktheva prapë te ai edhe kjo është shumë. Bab, a mundet të japim? Jo, Ardi, më fal vetëm pak Arion. Ardi, duke qenë se e shikoj që me ty mund ta vazhdojmë pafundësisht këtë histori, ne këtë material filmik e kemi konsultuar edhe me ekspertin gjuhës së trupit dhe përfundimi ka qenë është një shaka mes shokësh, është një pakujdesi më shumë se sa një ngacmim seksual. Okay. Tani nëse ti ke nevojë për konfirmime të mëtejshme dhe nëse ti ndihesh kaq i cënuar nga ngacmimi seksual, atëherë mbase duhet të shkosh jashtë e studiot, të drejtohesh organeve kompetente për një ngacmim seksual që të ka ndodhur. Sepse ne, për sa mund të bënim, dhe më beso që ka qenë një kalvari gjatë, lejesh dhe peripecish për të nxjerrë këtë material filmik në televizion. Kjo lehtësia me të cilën akuzohen të tjerët nuk është okay. Ti nuk mund të marrësh përsi për të akuzosh dikë tjetër dhe pastaj në fund kur vendosesh para faktit dhe para provave të thuash unë nuk e di, unë nuk e kam të qartë. Tani kur e akuzon tjetrin, duhet ta kesh shumë të qartë dhe duhet të kesh në DNA kështu fantastike 100%, sepse kur vendosesh para organeve kompetente, gjithashtu shpifja është vepër penale dhe kur shkon ti bësh gropën tjetrit, në këtë rast e thon popullor që bie vet brenda gropës. Kështu që nuk ka në raste të tilla, unë nuk e di, unë jam i qartë. Duhet ta di shumë mirë kur e akuzon tjetrin, për çka e akuzon tjetrin. Nuk mund të thuash unë duhet ta shoh për ta ditur, po se kam të qartë, po më duket sikur e bëri për gallat, po e bëri apo se bëri për gallat, se edhe Blendoni me ndonjë. Po ku e njëm Blendonin pra? S'kam qenë na jashtë ndonjë. Që të njëon na jashtë. Ku e di unë si bën këtë gjë sa më shoh. Unë diçka mund të sinoj tani, ndoshta ty të pëlqen Blendoni dhe sajon gjithë të historisë, s'di si t'ia thuash Blendonit që e pëlqen.
Pa, zëre kokën. Jo, nuk e nxorra unë fare kokën. Kjo histori është shumë e nxjohet. Ti Ardi ke një pëlqim për Blendonin dhe me sa duket nuk di si ta shprehësh. Me gjithë këtë mënyrë për të akuzuar Blendonin, sikur kemi qenë të vegjël që na pëlqente dikush dhe nuk dinim si t'ia thonim dhe gjenim mënyra alternative sepse askush nuk na ka mësuar si ta shprehim dashurinë. Mund të jetë edhe kështu. Gaku, të lutem, unë mendoj që është e panevojshme dhe shumë e tepërt në këtë moment që të hedhim teori konspirative rreth pse ka ndodhur dhe si ka ndodhur kjo. Përtej asaj që ti Ardi vetë ke thënë në studio javën e kaluar që pres nga ty ti jesh i vendosur. Pra nëse ti e gjykon sot që ai nuk ka qenë një ngacmim seksual, po ka qenë një pakujdesi e Blendonit, është njerëzore nga ana jote dhe të nderon ty, ti thua Blendon të kërkoj ndjes, sepse kam denigruar publikisht imazhin tënd për diçka që ti nuk e ke bër. Kaq. Ndërkohë që ti mendon dhe reflekton, ke shumë pak kohë, Arioni do marrë fjalën, pastaj shumë shkurtimisht dhe këtë diskutim nuk e zgjasim. Unë mendoj se ne ju pa dashje Arditi ju fut një rrugë që edhe vetë ai siç e tha në një fjalë nuk po e dinte ku po e çonte. Çdo thotë në një moment mund të ketë menduar se ka qenë shaka, po nga ana tjetër ishte i trilluar, nuk e kuptonte, mund mos të ishte shaka. Dhe mendoj se e ka sjell si argument më shumë për të kuptuar dhe ai vetë. Dhe ndoshta në kokën e tij duke parë këtë imazhe mund të jepte një përgjigje. Unë mendoj që kjo ishte thjesht një shaka që nuk ishte bërë kur Arditit. Dhe me të drejtë Zotit dhe ai mund të jetë ndjerë i panikosur. Nuk di thot ai si të reagoj. Nuk di a ishte ngacmim apo ishte shaka, se ndoshta s'e kam përjetuar kur këtë fenomen apo nuk e kam përjetuar kur një gest të tillë. Mendoj që mund të thuash, për mendimin tim, pastaj ti thuaj çfarë të duash. Nuk isha gjendur kur në një situatë të tillë, nuk di ta të reagoja mirë. Nëse është shaka, shaka të tilla me mua mos i bë. Edhe për mendimin tim mbyllat shumë thjesht. Ardi, të të pyes, a ke pasur histori në të shkuarën tënde që mund të lidhen me djem të tjerë që mbase kanë pasur interes tek ty ose kanë tentuar të kenë diçka me ty, të kanë thënë një fjalë më shumë dhe ti mbase të shoqëron si një lloj traume dhe ruhesh shumë nga kontakti me djem të tjerë? Jo. Jo. Okej, Aldo? Atëre Ardi, po ti ishte aq abuzuar sa që ai e ndjente vetën, nuk do qeshte i herë, nuk do ta shikonte Blendonin nga koka dhe këmba, ai do ishte i shokuar e para dhe dyta, aty ju bë lëkura, u rëngjeth lëkura, u bën qimet te crowd tel. Pastaj, më aq qetësi që ky Ardi po e tha këtu në studio që ishte takim me Andrean për sqarimet e tyre, jo, po unë s'besoj se kështu halucinacione dhe iluzione të Ardit. Nuk ishte fare i qetë, po ti ishte abuzuar. Okej, okay, faleminderit. Dhe ti do t'i kërkosh falje patjetër Blendonit për këtë që bëre, sepse është e pa drejtë. Yeah. Andrea, një koment shumë të shkurtër, pastaj dua të kaloj tek Blendoni. Po se dio me, nga video ishte shumë e paqartë. Tani mua më duket qëllimshme, po shaka. Jo, revla është shumë e qartë. Ty të duket e qëllimshme? Po shaka. Ardi, do takon ty. Është një ngacmim seksual apo është një incident që ka ndodhur dhe ti tani që pe dhe materialet thua, si "Okay, fen... duket ndryshe, po, e kuptoj, tërhiqem." Dhe i kërkoj ndjes Blendonit. Duket ndryshe, po për mua ka gjithë janë kufirim, nuk i bëja, nuk i pranoj shoqëri. Ke diçka për të thënë Blendonit? I'm sorry my friend. Pali, fal ship. Nuk e di. Ardi, të lutam, më bëj gjithmonë njëti, unë s'kam çfarë me fol. Skuza. Unë s'po fraja me fol hiç më me ty kurrë, se më dogës një herë serioze burr. Perio thoja ship o ship se skalojnë që të kërkosh më të ndjes, është problem. E thash, të kërkoj falje, po shaka të tilla me mua jo, tu përfundon diskutimi. Mirë. Goca, një koment? Folën shumë ata, lëm kështu. Mendoj, dua të di, ndonjëra për jush mendon se mund të ishte një ngacmim seksual apo unanimisht jeni është versioni i Arionit që ndron më korrektisht sakt. Ajo okay. Që tha. Mirë. Atëherë, Igle. Po, me Katrina donte të thoshte diçka. Po, Katrina. Jo, mu seriozisht, mu ka dukur që kjo kon veç sa më marrë vëmendja dhe me që të blendonin poshtë. U menë shumë kaq. Mirë. I e zauruam. Këto, faleminderit. Tani do të kalojmë një diskutim tjetër. Igle, javën e shkuar nuk e ardhur në program. Më duhet të rikujtoj për ne që jemi studio dhe publikun që në herën hera e fundit që Igle ka qenë në program ka rrëfyer me detaje historinë e tij ku tregonte se partnerja e tij, me cilën ka pasur një lidhje të gjatë, ka ndruar jetë. Dhe të gjithë shka që Igli kishte kaluar pas kësaj ngjarje kaq tragjike që i ka ndryshuar jetën. Igli, pse nuk erdhe javën e kaluar në program? Javën e kaluar, probleme familjare,
Edhe më donte me pa tjetër që nuk vija dot, s'kisha rrugë zgjidhje tjetër. Probleme familjare? Pa. Apo probleme familjare dhe momentet e njerëzve që kanë patur dyshime shumë të mëdha dhe shumë skeptik. Ka patur për historinë tënde që ke treguar në studio. Nuk i ndalojmë dot asun asaskush komentet se çfarë flasin njerëzit, kupton? Se çka kam thënë unë është mjaft e qartë. Edhe nuk më intereson fund të fundit, le të merr me jetën time sa duan. Kupton? Okej, okay, atëherë Igli, për ta bërë më të qartë edhe për publikun, ne kemi disa komente skeptikësh për historinë tënde, të cilën e ke rrëfyer në studio dhe në takimin tënd me Xhiliolën. Regjia, të lutem nëse mund t'i sjellin pak tani. Igli e ka sajuar të gjithë historinë, sepse një histori të gjeçare që ka patur me vajzën dhe si ka mundësi që mami Iglit se dinte që e fejuara kishte vdekur, sepse 8 vite janë shumë. Kështu që ky ordineri po gënjen për vëmendje. Ja. Lord, Historia e Iglit mam duket e pavërtetë, jesh me dikë 5 vite dhe thua s'kisha kontakte me familjarët e saj, o Igli i thon 5 vite jo 5 ditë, mjaft me skenare. Pesa po tetë, se nuk po e kuptoj. Do t'kalojm pak, e ndalojm pak sepse dua të marr disa komente nga Igli edhe i rikthehemi komentave. Tan të drejtën që ndroj prapa sa që thash, njerëzit këtë punë kanë. Edhe unë e di shumë mirë pozicionin që mund të marr nga njerëzit, përderisa unë arrita e thash edhe këtu. Mbi të gjitha, kur e di si histori, kur e di rrethimin ngushtë, familja ime, mos më intereson se çfarë thon tjerë. E kuptoj Igli, po ti ke ardhur në përputhje, që është një program që ndiqet nga njerëzit. Ndonjëherë më duhet të them edhe orientohet nga njerëzit, dashje pa dashje me komentet që bëjnë në rrjetet sociale, në YouTube, madje edhe juve në rrugë. Po. Tani në momentin që ata njerëz që kanë dëgjuar historinë tënde, të cilës ne i kemi dhënë mjaftueshëm kohë televizive, kanë këto dyshime, pra pse mamaja jote nuk e ka ditur këtë marrëdhënie, të cilën ti e ke patur për 5 vite, dhe ajo vajzë ka ndruar jetë, pse mamaja jote e mori vesh aq vonë? A nuk mendon se edhe njerëzit që e ndjekin meritojnë të dinë diçka ose mbase një detaj që ty qoftë edhe nga emocionet mund të ketë shpëtuar pa e thënë momentin që e ke rrëfyer? Unë kam rrëfyer mjaft qartë dhe ti kthehem sërish, nuk do ti kthehem asaj temës, është diçka e mbyllur sepse janë prek persona të tjerë nga ajo gjë. Kush janë prekur? Janë prekur familjarët e vajzës që e them sërish ndjes pas. Edhe nuk do ti rikthehem më këtë diskutimi. Komentuas ka sa të duash, do ket sa të dush. Komenton mund të ketë edhe histori më të tmerrshme se kjo e imja, kupton? Më tragjike se kjo e imja. Po në momentin që unë e thash diçka, unë nuk do ta thoja, mua më doli spontanisht. Edhe nga ajo unë kam marrë vretje. Nga familja ime, nga shoqëria ime e ngushtë, se pse e bëre diçka të tillë, pse e the diçka të tillë. Edhe prisja, reagimet e familjarëve të personit në fjalë që unë përmenda. Ti se the spontanisht. Çfarë kanë thënë familjarët? Thjesht një mesazh, nuk na erdhi mirë që ti pikërisht e the aty këtë gjë. Nuk e tha fare spontanisht. Edhe me gjatë të ke qenë shumë i kujdesshëm Iglit, i emra qen, nuk e për... Kam qenë shumë i kujdesshëm. Nuk e emra, nuk e zbuluar identitetin asë. Absolutisht, nuk ka shanse do më thënë që unë zbuloj emra. Gjithë se kjo pjesë e historisë, unë e di shumë mirë feedbackun që marrë mbrapa, mu nuk me interesojnë fare komentet, po e them dhe njëherë, me jetën time mund të meret kush doj, jam i gatshëm ti paguj, po falim dhej që mua punojnë për mua dhe unë hesin atë rrugëtimin tim. E ke rëfyrë në njëherë tjetër publikisht të historikle? Publikisht jo. Jo, jo, nuk okay, vazhdojmë me komentet e tjera. Igli e gënjen gjithë historinë, me gjithë respekt mendoj që Igli po gënjen edhe unë. Vazhdojmë. Po mirë, këtij sipas paska thënë askush që ka bërë aksidente dashura, po lajme nuk paska dalë kjo aksidenti, thoshte nuk e dija për ca ditë është në rregull, po për një muaj më duket egzagerim, më duket histori e trilluar. Kjo histori është thënë një herë, pak më shumë imagjinat, edhe mbi të gjitha me dy aktorë që duan famë. Kjo histori është thënë edhe një herë. Se kam thënë asë një herë, këtu ishte hera parë, nuk e di... Kështë nga Gjafari. Aty duke... Pa. Bazuar ti, thënë komentit. Absolutisht, Zhaku, të lutëm. Bëhet fjalë, bëhet fjalë, të lutëm Zhaku, bëhet fjalë për diçka timën personale. Të lutëm Zhaku, thuaja komentit. Unë lexova çka. Jo, sepse komentove tim pas komentit. Dhe un po të shpjegoj se çfarë nuk kuptonte komenti, kështu që të lutem, drejtoju komentit, jo drejtova dhe kom, i drejtojmë dhe komentit, të drejtojmë edhe ty. Po bëni duke më përdorur mua dhe jo absolutisht. Përdorur thjesht të kthej rrethën në çdo opinioni që do fillojnë të më mërziten dhe do filloj do nxjerr dhëmbët dhe pastaj nuk do ju vi fare mirë. Absolutisht. Dhe kur të deklaroni këtu që Zhaku na bën presion,
thon do jetë shumë e vërtet, dakor? Absolutisht sa kam thon, as nuk e them. Qart, dhe mbas çdo opinioni që jepet, un kthej resin ashtu si të mjepet opinioni. Përgjigju vet për deklaratat e tua, nëse njerëzve nuk ju duken të vërteta, por edhe mos ju duken, mos jam për të mbush mendjen njerëzve. Unë nuk jam këtu për të mbush mendjen njerëzve. A qëndron Zhak, nuk më intereson fare se çfarë mendon publiku? Po qëndron edhe nuk më intereson fare se çfarë mendon publiku, po a nëse s'të intereson se çfarë mendon publiku, atëherë nga ana tjetër do kesh patjetër dhe komentet e neve të tjerëve që na intereson çfarë thua ti dhe për X arsye të cilat unë i përmenda, nuk të besojmë ose mendojmë që rrëfimi jot dhe historia jote nuk është aq e fortë dhe e kopësitur aq mirë dhe e mirë menduar dhe nëse do ishte gënjeshtër, kjo gënjeshtër nuk është e më e përkryera nga gënjeshtra, duke parë që edhe ne këtu, edhe publiku në shtëpi po dyshojmë për vërtetësinë e saj. Je shumë perfekt, Zhak. Pa hequr. Je shumë perfekt dhe besom që askush këtu nga çunat nuk e ka frikën që mbohet ushtron presion mbi të gjitha. Dhe fort, të thash të ktheva. Fokusohet tani çështja është situata jote. Fokusohem unë thash çka kisha për të thënë, u thjesht i ktheva reston Zhakut, kupton? Nga një koment mba venin aty ti. Igle. Është thjesht, ishte dhe thjesht një grup komentuesish. Po Igle, ke thënë shumë herë këtë. E kam thënë dhe e them për herë të fundit dhe do ta mbyll. Shumë herë dhe vazhdimisht përsërit reston që i ktheve Zhakut dhe komentuese, por nuk ka asnjë resto. Do të thënë deri tani nuk kam dëgjuar asgjë nga ty. Nëse ti qëndron dhe je shumë në rregull me arsyetimin tënd që nuk të intereson fare sa fare, publiku. Absolutisht. Dhe je shumë në rregull. Absolutisht. Atëherë vazhdo. Fare. Publiku do të bëjë sërish gjykimin e tij. Ta bëj është ka të drejtën e plot. Përderisa unë jam këtu. Nuk kemi vota publiku, kështu që ti je i mbrojtur. Megjithatë do të këshilloja që në momentin që thua nuk intereson fare se çfarë thot publiku, në këtë rast duhet të kesh argumentat fortë mbrapa. Në këtë rast unë i dhash argumentat dhe jap argumentat. Për treguar se kush është Igli, jo sepse të intereson se çfarë thot publiku. Sepse e thash fare mirë, nuk do t'i kthejmë edhe një herë, edhe duhet që këto komplet ajo histori të mbyllet, nuk do të vazhdoj më kjo lloj historie, kupton? Po ajo histori është thënë, do vazhdon ti në internet. Është thënë, do vazhdohet komentohet. Ti nga ky moment nuk do diskutohet më kurrë. E kuptoj. Ti e ke thënë, në momentin që e ke thënë, është shumë e rëndë kur ti përballesh me një grup njerëzish që thon nuk dua, nuk e besoj historinë e Iglit. Po mirë, më tash se sa këto ti ndryshoj mendin njerëzve. Çfarë thot më? Aldo, mbaj vendin aty. Ke çfarë thua më? Edhe e them prap. Ske me gënjeshtra. Lutem ta mbyllim, për gënjeshtrat kemi ty këtu të parin, sepse dallohesh i qartë. Jo, jam i dytë i pastë. Jo, më duhet të them. Se kam shpikun gënjeshtrën pikë parë. Ikim më duhet të them që ne na kanë ardhur njerëz dhe në redaksinë e Top Channel, kanë ardhur fizikisht këtu në ambientet e Top Channel dhe kanë treguar prova që kanë patur marrëdhënie të afërt me ty. Nuk dua të insinuojnë që se ka qenë një marrëdhënie romantike apo shoqërore, por kanë patur një marrëdhënie me ty dhe ne kemi prova për këtë dhe kanë pohuar praktikisht atë që edhe komentet kanë thënë. Po le të dalin ato njerëz këtu, me që nga puna deri aty. E. Le të dalin ato njerëz këtu. Okej. Okay. Nëse ka njerëz do të vinë në studio, patjetër do rikthehemi kësaj situata. Janë të mirë pritur. Janë të mirë pritur. Okej. Okay. Gridi? Gridi e veshur shumë bukur sot. Faleminderit, Çak. Në vërtet. E ngjova edhe në fundit historinë e Iglit, po e ngjoj edhe sot. Edhe po por shifsha që për 5 komente u bone shumë agresiv. Po një histori që të regove u bone shumë agresiv. Si duhet veproj unë në gjitho situatë që ka ndodhë për puthën? Të kalojnë depresion si që po kalojnë te? Se këshu më duke? Gridje e parësishme, jo, gridje e parësishme, jo, gridje është... Jo, mos, po pra, mos këthemi të gridje, gridje ka një moment tjetër, tani po flasin për Iglin, po thua që kjo është një situatë, e beson historinë e Iglit apo jo? Absolutisht jam, as ti vetë se beson, jon, as ti vetë se beson. Ti s'mund të vendosësh fjalët e mia në gojën tënde. Nëse gjithsesi e thash, unë personalisht se besoj. Nuk e beson. Jo. Pse? Po është shumë e luatje, kupton, është jer thotë gjë tjetër, jer gjë tjetër. Asaj vetë se merë vesh a thotë, kupton? Si e krahason me situatën tënde me Murgeshën? Situata ime, po është shumë largë, më shqisë si qeshe, nuk do pun të vjetë e unaj, është jena shumë largë, po së nuk e nuk vjetë do të unë o dha është, por nuk vjenë do të jetë a ime, ti ta themë sinqerisht. Po futët ti, jo, nuk u futët, po ti rria tjetë
Rime, ti rime të prek me të shoku, jem rregull ti. Ti vazhdo preku, po. Ai igli personalisht nuk igli mu. Ti vetëm e djeg me mërshuk. Çka ke ngjelet unë ngacmuam rreth. Për zotin, okay, jetu lën numër. Jetu lën deri te mora. Po s'u lën numër, ti kfar shtyam knerës u pa punë. Shtyu. Po shtyam ku të shkoj ne nga Zhaku më. Griti qendrom historisë iglit. Kaloj pak mikrofonin te Redione. Them diçka. Ditën e parë kur kemi ardhur në studio, kur po iknim, ishte edhe Gridi që ishim te makina ime dhe Igli ma ka thënë mua këtë histori. Do me thënë që më përpara, pa dalë në publik. Unë dhe ti njëheshit ju të dy? Si? Njëheshit më përpara ju të dy? Jo. Ta tha Kish, që do iknim? Buthen, apo ta tha si rëfim personal? Jo, po ishim, a ishim bashka ditë që pyeta okay, unë keni pasur lidhje ose... Si? Ta ka treguar ty përpara se ta rëfente në program. Po, edhe kur ra jo pyetja pasaj atje, e dija si histori deri diku, kupton? Thjesht fjalët që ka zgjedhur, okay, se çdo gjë Igli do ta tregoj kështu me fjalë të mëdha si poet, si shkrimtar. Por ti e beson si histori. Ta... Unë atë ditë besova, po. Redion ishte i qartë, Xhone. Tani 2 ora dua të kuptoj sinqerisht nga Igli se të bësh një njerëz të gjallë, nëse është ai person i gjallë të vdekur, shumë e rond, personalisht e konsideroj si krim. A kupton? Si me thonë, zdo të marrë shemoj me shpiki histori për i filan person. Kjo historia, a është e vërtet dhe të mos zjasin... A, do t'ja thot ti... Unë e kam besu si gjo. Gjoni, Gjoni, ti po ti e një unë dalisi vërtet. Unë e thash mu habetin ti, e thash mu habetin ti mu. Kam besim. Albim? Ishte një koment aty që thoshte për shembull, gjithë kemi patur lidhje serioze, po kontakte me familjarët e personit që është tragjedia, kemi patur kontakte. Tani Igli shkoi ke gjendje civile për ta kuptuar nëse vajza ishte gjallë. Kjo ishte fakt që Igli ka thënë. E dyta është që disa ditë merret vesh, domethënë edhe një shok i largët brenda disa ditë merret vesh vdekja. Jo më një person që ke kalu 5 vite, sido që të ketë qenë lidhja on and off, kontakti aty është. Nuk e beson historinë e Iglit. Jo, unë thashë edhe kontatën më parë, unë nuk e besoj historinë e Iglit, edhe gjua trupit e gënjen shumë fatkeqësisht. Domthon komentet e thon, nuk un për shembull më ka ndodhur vdekje me shoqni. Unë s'kam shuke gjendje civile, e kam marr vesh për këtë shtat atë fjalën. Po, e qartë. Okej, okay, faleminderit. Goca, një koment? Omegi, për mua është një histori shumë delikate, edhe se si më duket që të japësh, nuk kemi asnjë provë që ka ndodhur, asnjë provë që s'ka ndodhur. Dhe tani vetëm ta sulmojnë që s'ka ndodhur. Po mirë, atë mirë. Më duket pa. Duke qenë se është një histori shumë delikate, jam shumë dakord me ty. Duke parë reagimin e Iglit tani në studio, mënyrën se si po përballet me këto komente dhe me akuzat në studio që nuk e besojnë Jacqueline, konkurrentë të tjerë. Megi, unë jo reagimin që kam tani në studio, po e kam parë pasi ka rëfyër historinë në studio në parë, e kam parë në prapa skena dhe unë e pa shumë të prekur. Dhe nuk do prekesh e ka shumë një qofë se ishte një gjë që s'është vërtet. Da, aktori ki thandej, okay. Normal. Po, Enada? Një mikrofon? Edhe për mendimin tim më duket pak i trilluar si historis nga mënyra se si e thanë në studio. Dhe nuk përputheshin shumë gjëra që i kishin thënë dhe komentet, i tha dhe Albi. Dhe për pjesën e prekjes, aja e ka thënë një javë para këtë që në fillim, do me thënë, sigurisht që do bënte si i prekur, se do e mbante skenarin. Po që s'mendoj se është e vërtet si histori. Do doja shumë mos tishte e vërtet, me thënë drejten. Do doja të mos ishte e vërtet, pa. Sepse edhe sulmohem shumë, kështu që... Gjiliola! Pa. E di, në momentin që kam parë komentet, kam edhe mesazhet që kanë ardhur tek unë personalisht, edhe tek stafi i përputhen, kam patur një reflektim, edhe kam analizuar disa situata që kam vënë re në studio. Ti ke qenë shumë e qeshur gjatë asaj puntate. E mban mend, kemi diskutuar shumë gjatë në takim me një xhiliol tjetër, në studion e xhiliol tjetër. Ky rrëfim kaq i fortë i Iglit është bërë pikërisht drejt teje. Si e shikon tani? Ku kam qenë e qeshur? Në studio, apo në takim? Në studio, në takim e përlotur. Më duket se gabohesh në studio, sepse ka plasë një furtunë shumë herë më e madhe në studio, po atë ditë. Pra, takimi shkoi shumë mirë, ndërsa studio plasi uragan tamam. Dhe për shkak të këtij kontrasti që u krijua,
Un dola shumë kesh. Ok, po mos dalemi tek ajo. E interpretimit të ti përbar kësaj historie. Që unë pata me Iglin. Në rasti konkret me Iglin, unë besoj që është historie vërtet, se nuk do duke i një njeri të shmundur të merte një inisiativ të tjilë dhe të rëfende nga jeta edhe personale, një ngjarje që i mbërthen gjithë shqiptarët, nga mbrapa, dashur pa dashur në njerë komendet luaj një rol, po jo aq jetësor, sepse unë di dhe rikuja vëllimitin komendeve. Në rasti konkret, Igli e nisi këtu dhe sigurisht do të vazhdo të rukëtimin, dheri aty sa që aje pata ashtyshme për të rëfyër historin e vetë. Tani, nëse ju dojnë që ta vërtetoni dhe dojnë të faktoni, ka format të tjera sa duash. Por ideja është që mos i hymë kaq brutalisht gjithë sa historie dhe me shpatulla për muri se duhet pa tjetër mos ta deligroj të folurin tim tani se nuk jo, duhet. Jo, gjëra pa diskutim që ne do ta flasim. Po nuk mundesh dot pa diskutim që ne do ta flasim. Merrni dot ju në momentin që ne në momentin që ne vendosemi atëherë dëgjoj. Xhilora, komente marrim të gjithë. Komentet nuk janë indikator për ne nuk ndikohemi nga komentet, pikërisht, dhe ne nuk i lejojmë komentet të na drejtojmë. Këtu jemi dakord të gjithë, kemi diskutuar dhe me ju që komentet i kemi, nëse duami shohim, i lexojmë, por pa u lejuar, pa u ndikuar për tyre. Po, shumë e qartë. Po. Në momentin që ne vendosim përballë komenteve, përballë disa mesazheve që shoqërohen deri diku me prova të marrëdhënieve të shkuara me Iglin, pra njerëz që pretendojnë se Iglin e njohin shumë mirë, ne na takon ta diskutojmë në program. Jemi vendosur përballë Iglit që një javë nuk ishte i pranishëm. Igli thotë se nëna e tij ka qenë smur dhe patjetër nuk do të vazhdojmë të diskutojmë arsyet e Iglit. Unë një marrëdhënie. Por duhet këtë histori do ta çojmë deri në fund. Unë do ta bëjmë. Unë ajo që ne bëjmë është se cilin prej jush në momentin që ne e shohim të arsyeshme dhe kjo është edhe në të mirën tuaj, Igli, po të drejtohem ty, në momentin që ne të vendosim përpara komenteve, ne të japim ty mundësinë që ti të flasësh për veten tënde. Një mundësi që mbase nuk do ta kishe njësoj jashtë kësaj studioje. Historinë e ke rrëfyer këtu. Këto janë komentet e njerëzve, nëse do t'i përgënjeshtrosh, nëse do të flasësh më shumë për historinë tënde, kjo është hapësira jote. Koha televizive që secili prej jush merr dhe ne të gjithë që përgatitemi për këtë program është shumë e rëndësishme dhe këtë duhet ta vlerësoni sepse është në të mirën tuaj. Arion, vetë pak gjak para. Unë i besoj deri në një pikë të caktuar Iglit për shkak se kemi qenë ne me pyetjet tona që janë nxorëm këtë histori. Pra nuk është sa i erdhi një moment dhe e rrëfeu dhe nuk kishte as edhe një lloj arsye. Pra ishte loja me letrat nëse nuk gaboj, e cila e bëri që ta rrëfende këtë histori, më pas ishin pyetjet e Xhilolës që janë nxorën përsëri këtë histori. Po pra, ka rrëfyer më përpara. Okej, okay, pra, po jo, unë nuk e di këtë, nuk e dija këtë. Unë po flas për çfarë di dhe kam mundsi informacion. Dhe prirem ta besoj, por kam marr disa mesazhe që nuk e di pse për askënd tjetër nuk kam marr mesazhe në lidhje me komentet që kemi bërë dhe na janë bërë. Kam marrë disa mesazhe, më shumë se një, mund të janë 3-4 Igli. Njerëz që më thonë që ti ke marrë pjesë në një emision tjetër, ke thënë të njëjtat gjëra, nuk e di pastaj janë trillime apo jo. Njerëz që pretendonin se të njihnin dhe pohonin që kjo është një histori e trilluar sepse ti s'ke pasur ndonjëherë një histori kaq të gjatë me një vajzë larguar nga jeta. Dhe u stepa dhe tentoja të kuptoja pse një djalë duhet të arrit të rrëfejë një histori të tillë në një format dashurie për vëmendje sepse nuk është një vëmendje pozitive. Besoj se është mjaftueshëm inteligjenta ideal për ta kuptuar që ky është një bumerang që do i kthehet mbrapa për keq dhe jo për mirë. Kështu që vazhdoj të jem në dytëzim për të kuptuar o Igli ka një problem dhe është një gënjeshtar sistematik, pra që i thot gënjeshtrat pa kontroll dhe se diku është kur i thot to gënjeshtra, ose ka vendosur vetëm një moment caktuar, ndoshta edhe me gabim, të rrëfejë një histori e cila mund të ishte mbajtur për vete. Ndërsa unë nuk di akoma të jap një përgjigje. Ai personi që mund bëjë një rrëfim të tillë quhet gënjeshtar patologjik, dhe gënjeshtari patologjik nuk gënjen për ndonjë arsye, gënjen thjesht për vëmendje, jo se ka ndonjë qëllim të caktuar. Në përgjithësi gënjeshtarët patologjik kanë ato gënjeshtrat me jashtëzakonisht shumë detaje edhe të shpikura. Unë nuk e di nëse historia është e vërtetë apo jo, ajo i qëndron Iglit të vërtetën e di vetëm ai, por edhe nëse do ishte vërtet, edhe nëse nuk do ishte vërtet, për mua është jo okay që ne të përdorim histori të tilla dhe t'i shesim, t'i dramatizojmë në mënyrë që të pëlqejemi apo të tërheqim vëmendjen e publikut. Unë mendoj që vërtetësia është ajo që ty të nxjerr gjithmonë faqe bardhë dhe krenar në fund të ditës për veten tënde dhe për rrugëtimin që do bësh. Se është apo s'është e vërtet, do dalja e është përdorur apo s'është përdorur, unë besoj që në 10 muaj përputhen ne do e zbulojmë, por nuk është okay nëse ti ke diçka më shumë për të dhënë, që të përdorësh këto metoda
jo fort simpatike për mendimin tim, për të marrë vëmendje apo për të qenë dikushi në përputhje. Dhe një fillet të fundit, të jesh, ta vësh veten tënde në lojë me vajzat që ke përballë dhe të jesh vetja jote deri në fund, mendoj që do të të vlej më shumë në fund të ditës dhe do ju vlej më shumë në fund të ditës të gjithëve ju. Kaq, kisha. Megji vetëm se bëja i kërkoj një nder djemve dhe vajzave që mos të stepen nga ky diskutim që ne po bëjmë, sepse do jetë një diskutim i cili do përsëritet, sepse i bie që në këtë lloj forme mos të rrëfej masa dhe një gjë nga vetja se kemi frikë se mund të duket si trillim apo mund të duket si hiperbolizim. Ne mund kemi kaluar në rrugicat në jetën tonë që për të tjerët mund të jenë filma, por ne mund të jenë një realitet i hidhur. Kështu që nëse një histori e ndjeni të arsyeshme, ta ndani me ne, të dini mirë ama që do diskutohet. Kështu që mos u kufizoni nga komentet, por nga ana tjetër edhe të kuptoni që çfarë mund të ndahet dhe të rrëfet dhe çfarë jo, çfarë është juaja personale. Pra ti po thua mos trilloni. Si? Mos trilloni, po thua ti, mos spekuloni. Të din mirë që as mos të stepen, sepse ne na pëlqejnë historit personale, ne na pëlqejnë diskutimet që bëjmë edhe në lidhje me historitë tuaja, sepse kuptojmë ne, ju njohim më mirë, njohim këta njëri tjetrin. Po nga ana tjetër të dini edhe çfarë është një gjë që ndahet dhe çfarë është një gjë që nuk ndahet me të tjerët. Sa gjëra mbahen edhe për vete. Jo, Igli, kisha diçka të fundit për të? Kisha diçka për të thënë të pjesa Arionit, sa po tha tani. Është e vërtet që unë kam marrë pjesë me një emision tjetër. Unë aty kam të reguar komplet gjithë tjetër, kupto? Se nuk është e kam pas vetëm një lidhje jetën tjetër. Një histori tjetër. Një histori komplet tjetër. Dhe histori ku unë jam trahtuar, jo këtë histori, është komplet gjithë tjetër. Tani ti ke një blok historisht që i ndan diku dhe një blok tjetër që i ndan diku tjetër se nuk kuptova. Jo, jo. Se un kam qenë me ty 78%, por kjo fjali më bën kuptoj që ti pas ke një blok historisht që i ndan diku dhe diku jo. Nuk më kuptova çfarë doja të thoja. Pjesa të kërkoj falje, po. Te pjesa. Sa vjeç je ti, Igli? Un 27. Pra në 27 vite ti ke 8 vite ke jetuar me këtë vajzën apo jo? Jo. Në ciklogari 19 vjeç. Pra ti 19 vjeç. Nuk është e vërtet 8 vite. Atëherë bëjmë llogari, pra kur je lidhur ti me këtë vajzë, se ti 5 vite ke qenë i bllokuar, je 27 vjeç. Ti 17 deri 25, sa nuk arrit të kuptoj. 2 vjet kam pas njohje shoqërore nga shoqëria. Po pra, po jam prapë 5 vite. Pra 5 vjet. Nga mosha ç'a deri në ç'a moshe që të kuptojmë ç'a kur ka ndodhur. Nga mosha 18 vjeç është Xhaku. Mos e bëj si denada aty që thotë e kaluara ime, sa vjeç je ti? 19. Ah, okay. Unë thjesht do ta mbyll me diçka, sepse e gjitha pjesa historia ime lindi nga një pyetje. Është e vërtetë që më kam thënë Redionit, kena qenë në makinë të dy dhe po tregonim lidhje me vajzat. Edhe Gridi ka qenë, po tregonin lidhje me vajzat edhe më tha diçka Redioni që edhe unë u prega dhe i tregova edhe unë historinë time. Kupton? Thash kshu. Thash un kam frik, s'kam asgjë kundër asaj që ti ke bërë. Edhe këtu mund të dëgjoj, domethënë, ishte e mbaj mend dhe pyetjen, edhe nuk thash, s'kam pse ta bëj, sepse e dija çdo lloj gjëje që mund të thoja unë mbas asaj pyetje. Dhe ishte pyetja mjaft e qartë, unë ktheva atë përgjigje që do të ktheja. Iglinë, nuk pretendojmë që ti të na vish me fletën e largimit nga jeta, me komunikatën e largimit nga jeta të asaj vajze për të besuar. Ti ke ndarë këtë histori, por prano dhe nga ana tjetër që publiku ka pyetjet e veta, kështu që diskutim. Me shpresë që ti ta mirë kuptosh edhe Gjiliola, edhe Gjiliola për shembull, pa të hequr asnjë gjë ty. Nuk e kishte fare mendjen tek ajo gjëja që po thoshte ti, që po thoje ti. Nuk është që deri në fund ajo po e ndjente apo kishte një empati, dhe ajo empatia e saj për mua ishte e shtirur. Do të thonë, ju po flistit për një gjë shumë të rëndësishme, për një rrëfim tëndin, dhe ajo po bënte sikur po të dëgjonte, po thoshte ato fjalët e bukura që thon gjithmonë, po ju nuk kishit të vërtet. Dhe një histori kur është e vërtet, ndihet, transmetohet. Arti është për të gjithë, emocioni është për të gjithë. Po, okay, muzika e prek të gjithëve. Dakor. Unë juve të dyve ju ndjeva, ti që tregoje një histori për ta përdorur, është apo s'është e vërtetë? Unë këtë nuk e di, por unë ndjeva sikur ti po e përdorje këtë histori. Dhe Gjiliore, e cila e kuptonte shumë mirë që nuk qeshte dot, nuk bënte dot hilaritet, dhe po mundohej të ishte shumë empatike edhe të ishte shumë e keqardhur për historinë dhe për rrëfimin që bëre ti dhe çdo gjë ishte. Okej, okay, është relative. Interpretimi duhet të bukuria e lotos tani. Nuk e vën diskutim, dëgjom, nuk e vën diskutim, po është relative çdo gjë, siç mund ta interpretosh. Është relative, po nuk mund ta definosh dot. Edhe ti vësh pikën në fund fjalës që është historia e rrem ose është e vërtetë. Jo, nuk mund të ndosh pikën në fund dhe e tham
dhe ai e tregoi shumë mirë nga gjitha drejtimet dhe e nisi këtu ashtu sikur se u bë. Dhe në fund fare, duke thënë ato gjërat e sakta që duhen thënë kur një njeri të tregon një tragjedi edhe një histori shumë të vështirë. Po, dhe unë isha shumë e prishur emocionalisht aty, pavarësisht se ti nuk e morë dot emocionin. Ngjarjet e trishta dhe traumatike të jetës time është sigurisht nuk ja tregoi në një date televiziv një vajzë që as nuk e njeh fare. Dhe që as nuk e di. Se pak rast të kemi neve televizive që debatet të kësaj lloji natyre ose ndoshta edhe tragjedi dhe më të kopshtë se sa kaq janë treguar dhe janë rrëfyer nëpër televizione mediatike famoze dhe në fund fare. Me dashur Xhiliola nga mbrapa. Më fal, nuk zgjatemi dot me këtë diskutim. Igle, dua të them vetëm diçka. Në fund të gjithë kësaj kuptoj që mund të jetë vështirë edhe për ty. Unë dua që ti të ndihesh, përputhen është hapësirë sigurt për të gjithë. Dhe kur e them këtë, ju drejtohem të gjithëve ju. Përputhen duhet ta ndjeni si një hapësirë shumë të sigurt për të ndarë historitë tuaja, për të ndarë eksperiencat tuaja, për të qenë të vërtetë. Në momentin që ne jemi përpara këtyre pikpyetjeve, është detyra jonë që ta sqarojmë, sepse nuk duam të servirim gënjeshtra përpara publikut. Pa dashur të them në asnjë mënyrë që historia jote është një gënjeshtër. Në këtë rast na takon ne të bëjmë avokatin e djallit dhe ti ke fjalën tënde për të vendosur pikat nëse ishte apo jo një histori e vërtetë. Duke respektuar dhimbjen tënde, lotët e tu kur ke rrëfyer historinë, por kjo ishte një proces që duhet ta kalonim. E kuptoj. Vetëm doja të shtoja vetëm diçka të lutem. Për mua kjo histori do më ndjeki gjithë jetën. Gjithë jetën kjo histori. Edhe do jetë edhe nesër pas nesër kur të jem me fëmijët e mi, kur dikush mund të ma hapi një temë të tillë, unë do prekem, sepse e kam kaluar diçka të tillë. Kaq mund të them. Faleminderit, Iklem.